Kompania One Telecommunication vlerësohet si operatori më i mirë në testim. Ky është një vlerësim për mbulimin me brez të gjerë të frekuencave dhe shpejtësinë e shkarkimit nga interneti. Organizata ndërkombëtare e njohur për testimet e telefonisë së lëvizshme, Umlaut, ka bërë publike rezultatet e testimit ku One Telecommunication mori 895 nga 1000 pikë të mundshme. One është operatori që u vlerësua më mirë në testimet për mbulimin me brez të gjerë dhe shpejtësi shkarkimi për klientin. Këto veçori bëhen më të rëndësishme gjatë periudhës sfiduese të pandemisë. Testimi Umlaut i telefonisë së lëvizshme është standardi real i industrisë, i cili vlerëson me panshmëri dhe transparencë infrastrukturën digjitale globale. Dritori ekzekutivi One Telecommunication në Shqipëri tha se ky vlerësim vjen edhe si një premtim i mbajtur nga kompania. One premtoi rrjetin më të mirë në vend dhe mbajtëm premtimin ton brenda pa kohë. Rrjeti ynë vlerësohet në 2021 për përvojën më të mirë të klientit në Shqipëri, pasi ofron mbulimin më të mirë në brezin e gjyrë dhe shpejtësinë më të lartë të shkarkimit nga interneti, sipas standardeve ndërkombëtare. Nga teknologjia jon 4G+ dhe siguria e saj, përfitojnë të gjithë qytetarët. Rrjeti One është i sigurt, i shpejtë dhe i besueshëm. Ne jemi të vendosur të vazhdojmë investimet për të konfirmuar si operatori i preferuar në Shqipëri. Kjo arritje përkon edhe me një moment historik për kompaninë që është 25 vjetori në tregun shqiptar të telekomunikacionit. Janë dy dekada e gjysëm risi teknologjike, standarde të reja dhe kontribut ndaj shoqërisë. Një ditë mjaft speciale, pasi 25 vjet më parë këtu me këtë godinë u lançua si sinjali i parë GSM në Shqipëri, që ishte diçka shumë një risi e veçantë për ato vite. 25 maj 1996 ku me shumë pasion, një skuadër e vogël inxhinierësh arritën të mundësojnë të risi teknologjike për Shqipërinë, për vendin tonë. Tashmë One ka futur në treg vlera të reja dhe një qasje të re. Kompania One mbulon 98.5% të popullsisë me sinjal 4G, ofron mbulim 7 herë më të mirë në mjediset e brendshme, si dhe ka shënuar shpejtësinë më të madhe të shkarkimit nga interneti në vend me 1.2 GB/s.